Kjo është fotografia e parë kur u zbulua objekti 3i Atlas nga teleskopi Atlas i financuar nga NASA. Ky objekt u zbulua në 1 korrik 2025. Këtu shohim kometën duke lëvizur nga ku bën dhe matit e shpejtësisë dhe trajektores së saj. Kjo është një fotografi e 3i Atlasit e marrë nga Hubble më 21 korrik 2025. Kometa ishte 277 milion kilometra nga toka. Më 6 gusht 2025, James Webb Space Telescope bëri një foto tjetër në spektrin infrakuq. Këtu shohim trajektoren e kometës, ku kometa afrohet shumë me Marsin, ndërkohë që toka është nga ana tjetër e diellit, dhe kur kometa largohet nga Marsi, toka është duke u afruar kometës, ndërkohë që ajo largohet nga dielli. Ky është fotografia më e afërt e kometës 3i Atlas, e bërë nga sateliti që rrotullohet rrotull Marsit, orbiteri Reconnaissance dhe kamera e tij Hirise. Kometa ka qenë gati 32 milion kilometra larg satelitit, larg Marsit domethënë.